إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، تندروار dhe të dashur vëllezër besimtar, Allahu i madhruar nga begatit e shumta që na i ka dhënë në jetën e kësaj bote, na ka dhënë edhe shok, na ka dhënë edhe miq edhe dashamir me të cilët shoqërohemi. Mirë po, se cili prej nesh duhet i ketë parasysh dy gjëra. E para, lidhja farafisnore, lidhja familjare, që është përzgjedhje hyjnore, është përzgjedhje prej Zotit. Kërkush prej neve nuk e kemi përzgjedh babën apo nanën, vllahun apo motrën, dajen apo tezën apo hallën apo gjyshin apo gjyshen, nipat mbesat. Këto janë dhuratë e veçantë që Allahu i ka dhuruar dhe na ka bë obligim me i mbajt lidhjet farefisnore. E dyta që duhet ta kemi parasysh është përzgjedhja individuale, përzgjedhja njerëzore. Kjo është do të thotë diçka në liri që ty Allahu ta ka dhënë me përzgjedh disa prej besimtarve, prej muslimanëve, dhe me i pas shok, me i pas miq, me i pas dashamir, me u shoqëru me ta. Mirë po, shpesh herë njëtë njeriu nga një herë po bën përzgjedhje individuale, personale të paqëlluar. E për me qenë vetë mi rahat, e për me qenë vetë i suksesshëm, edhe për me qenë edhe të tjetë rahat me ty, atëherë kur të bësh këtë përzgjedhjen e dytë, pra këto që ti e përzgjedh, përzgjedh ata njerëz të cilët janë të dobishëm, përzgjedh ata njerëz të cilëve u asheh hajrin Islami edhe muslimanët. Dhe cilët janë këta, ka shumë njerëz të mirë, vetëm kalim thi po i përmendim disa të cilët nuk bën me i përzgjedh ti, edhe nuk bën me i pas afër vetes, edhe nëse je sprovu dhe ke bë përzgjedhin fillim gabimisht, liraja ta dal nga dal me dashuri, kështu me rahati, me qetësi. I pari njeri që nuk duhet me pas nga të vetës, edhe mos me bashkëpunu me ta, edhe mos me nejt me ta, është njeri që është el hasud, njeri që është shumë gjeloz. Ai nuk mundet njëtën e vetë me qenë rahat, mas pari me caktimin dhe determinimin e Zotit. Pastaj nuk mundet me qenë rahat edhe me ty edhe me të tjerët. Gjeloz, apo gjelozie smur është ajo gjelozie tila akumulohet të një njeri, e aj mundet me qenë edhe besimtar edhe me pretendu se është i mirë, mirë po e ka atë smundje shpirtnore dhe çdo sen i mirë tek të tjerët që arrin mbi te, atina i pengon. Nëse ti ke qenë shok shkolle me te, dhe ti ke mujt një vit apo dy vite ma shumë shkolle me i kryes, aj nuk dënë ma. Ajo është gjeloz. Nëse pasurin, biznesin e keni njës bashkë, po të ashtë ti ke jetë pak manalt, të ka dhonë Zoti bereqet, ke qenë punëtori mirë, e ke dhonë sadakan, e ke dhonë zekatin, i ke trajtu punëtorët mirë edhe Allahut ka ngrit, të ashtë kjo gjelozi nuk mundet me përbalue. Të ka dhonë Zoti një grua besimtare, muslimane të mirë, nuk mundet me përbalue, pse ai nuk e ka grua ndoshta besimtare, muslimane të devotshme si kur ti. Ka dhënë Zoti evlat, e i kin rrugën e hajrit, e i kin rrugën e Zotit, e mësojnë fenë, e din për fenë, e din për dynjan, e i respektojnë prindrit, a i ka të kundërt, që se din as fenë, as dynjan, as i respektojnë prindrit, fillan me gjelozue. Këta gjelozit bin kundërshtim me kaderin, me caktimin e Allahut të madhruar. Sepse Allahu i madhruar thët, apo i gjelozoni njerëzit, për ato që Allahu a ka dhonë nga mirësit e ti. Kjo është mirësi Allahot, jep kujdon shkollën, jep kujdon autoritetin,
jep kuj dën pushtetin, jep kuj dën biznesin, pasurin, jep kuj dën familjen. Andaj na du të me qenë tash në kundërshtim me urnat e Zotit, me adhuratën e Zotit, asnjëherë. Andaj pra, sa ma pak si njerëz nga të vetës, ji ma i sukseshëm, ji ma rahat ti, e jenë rahat edhe të tjiret. Një njeri tjetër që nuk është mirë me pas nga të vetës, është një njeri i cili nuk e pranon mendimin dryshe, veç vetën e vetë e pranon. Ndash fol për fe, ndash fol për shkencë, ndash fol për kulturë, ndash fol për histori, ndash fol për gjeografi, ndash fol për shkencat sociale, ndash fol për politikë, ndash për sport, ndash për artë. Absolutisht një mendim tjetër se merë. Edhe dal nga dal ti e kupton e determinon e cakton se ky është i dëmshëm për veten e vet, po si i tilla është i dëmshëm edhe për ty, e liron edhe këto. E tash ka shumë kohë në sotit që se pranoj mendimin ndryshe, veç unë çysh thëm. O ti djalë i mirë, o ti besimtar, ti duhet me pranu edhe mendimin ndryshe, jo në çashtu e shef. Po ti apo shef që mrapa që sa drasi në kom të mia, po ti nuk i shef. As do të më pranuon çka po rri këtu. Po në kom jam duke ndajtur, në sigurisht. Në kom të mija, naturale që mi ka falë Zoti. E ta shtip se s'pëjshe kom të, jo në kom mendimin tem, qëndrimin tem. Te e mon qëndrimin mendimin dheri sa ki fakte argumente. Në momentin që paraqiten fakte argumente tjera, e pranër edhe mendimin tjetër. Për ata për i shifni këta pleshtë e mirë, shambull. Këta pleshtë e mirë që i kemë gjami, edhe jashtë gjamis, sa mirë po bashkëpunojnë edhe sa mirë po i pranojnë këtu ndryshime në shoqëni. Se përpara nuk ka mujt një plak ty me të pranu pa kapel në kokë, pa të plisin e bardhë. Ta është i po të pranan edhe pa kapel, edhe që besa dhe vetë përrin pa kapel, e po të pranan me tesha të lifare, ka një herë, edhe me tesha të qërëdit, nëse po i shkyj njerëzit. Përpara investishëm i blit e shatë robat e reja, edhe nuk pranë i ke kërkush me shkun, shkun me robat shkyme. Ta është i të shkyme, valla me pa, si kur lipsar me kanë dhimet. Hambo e ka bove shpej vetës vetë. E dini pse ka bo, pse është shkurt pams, nuk shë matutje. Ka dalë një që atje i meshëm në thojza, edhe i ka shky në guj pantolt. Ka thonë, hajtë jo qësë në treg në hongëshin, mirë, edhe disa si kur delet. Vum një i blejti, kërejt për mas. E pse për i blen, bo Allah, i zdive që është një farë trendi. E mas pali në shtash fjallën, trend se kuptën. Zhvillim, do me thonë, është një farë zhvillimi botënor, edhe tash, po dalin njerë që ashtu edhe në po dalin. Ja, mërë e djallë, veshit robat e reja, veshit robat e pashkyme, e paharna, veshit mirë robat. Andaj, pra, qka po du me thonë? Këta persona që se pranojnë mendimin ndryshe, këta vesh problemet cilin, runa zëtë, më nëshmi pasë edhe në familje, edhe është sprove madhe. E ke pa edhe në familje i ki, do me thonë, ka raste i ki familje që debatën me ta dhe skatje të rrugdalje veç ata që shtojnë çdo herë. Andaj edhe këta duhet me i lirue me u largu prej tyne. Personat të tjerë që nuk të bojnë mirë me i pas afer vetës, edhe me u shoqënu me ta, janë personat të cilët janë ankues, janë me ankesat mëdhaja, ata si të shohen me bismilan, e se thojnë bismilan, me nxesë, i bojnë vrejtje Zotit, ku, pse kjo kostët, këtë dilë, kështu kur na jena me 24 dhjetë orë, po hani dhe punë të Zotit, po dhe punë të Zotit, po tash borët është me kam, po hajtë mërë më su përzim punë të Zotit, a i përzihet, po tash me bojnë bromi me lëshu borën Zotit, a i thëtë, qëka ne ndrojmë rë kështu paradit e keme dilë në bromi e këtu. Ankohet në familje, ankohet në shoqni, ankohet në shtetë, ankohet në pushtet, ankohet në biznes, ankohet në punë, ankohet në shkollë. Gjithkon vesh me ankesa, me ankesa, me ankesa. Nuk shef bardh vetëm zi. Nuk shef bardh vetëm zi. Besimtarit do të me po edhe të bardhen, edhe të zezën, edhe të kaltërten, edhe të gjelbërten, edhe të verdhen, këjta të ngjyrat, këjta të egzistojnë. Andaj edhe me këta nuk o mirë fort me ndajt, nuk o mirë fort me hongre, me pi, me u shoshnue, sepse ta hupin vullnetin për jetë, këta të zhgënjin krejt. Si kur këtu të nejken, i pakur për se dënë me disa, që si që vesh ankohen, këta edhe para luftës jenë anku, ta është mas luftës 21 vjetë, këtë zhvillimet që jenë bo, dhe shto rrugë që jenë bo me asfalt, se që gje rrugë u kom pa asfalt, para luftës, edhe këta nuk e shohin me asfalt. Ja, thoi, këtë s'ka kërgjë, këtë e ka marë pusi, ka përfundue. Valla, nëse e ka marrë të pusë e atëherë edhe një pjesë të madhe të botës, se një dikun një 70% që shtu jetojnë si kur na.
Atëherë pas ka marrë pusë i krejt botën. Andaj mos shifni vetë zi, se krejt kam punu për qitë vend. Dikush ma paket, dikush ma shumë. Dikush ka punu për veti ma shumë, pastaj edhe për shtetin. Dikush ka punu për shtetin, pastaj për veten. Dikush ka sakrifiku e ka dhonë edhe shpirtin, edhe trupin, edhe pasoni për qitë vend. Edhe ata të shenë botën tjetër, tu knaq, e na jemi tu përbal me qëto sfida, me qëto sprova që i kemi edhe që në shumë normale. Sepse krejt bota përbalet me sfida të ndryshme. Po du të me qenë dorimtar. Tjetër, pre atyne që so mirë me i pashë në rejthin të në shoshnin tonë, ishallah si kemas në familje tona, janë ata të cilët rejnë shumë. Si t'ja njësë, po më dhëmë e thonë me bismillah, se me bismillah njëris rejnë, po si t'ja njësë në mëngjes me të folë, habit është ti, a je turnue këtë ven, e me këtë njëri, me këtë popull, a ku je turnue. Rën, nevoje pa nevoje, se ka njerë një dhe pitutës rën. Për shemull hajnin me zonë, policia i rën, thët, për buk e këm pas. Po që ishë për buk të e theve ato dyqanin, ku shitet arja dhe argjendi, pëse se theve që aty një fur me marrë një buk 30 cent, po për buk e këm pas. A i tjetëri, këshin zonë policia, pa moti, që ishë beti kështani në aknena, a je kishë njofë policin që i fetarë, je kishë thonë, one me drezën e këm të kujme, po pe i zorit jom kom i detyrumë. Edhe kënë e ke pasë profesor, i kishë thonë për një imam Prishtines, na imamat nuk kena asë një profesorat me drese. Së në konflikt interesit, dy tre vene me i pasë. Kishë thonë, po ta futi më rëshur klokë, më rëna cakë. Edhe po vjedhe dhe pe kishë përdur me drese. E me drese nuk qëtë hajna, me drese qëtë njerëz sinqet, njerëz të mirë, njerëz të edukum, të kulturum. Edhe këta, e ke po rënë edhe për ty shemull pa nevoj, heqë rënë me ty edhe thëtë valaj, nejte për shemull me presidentën, hoqë të boni selam për shëndeti, ku mërën boni mu selamën e kërni e tema të live se kun po, ose rënë me një figur publike të për shëndeti edhe ty kishë shumë respekt madhë për ty, a i njëri pa më njoftë heqë për shemull. Ose shkon tjetë i të thëtë diqka tjetë, ose e blenë robën për shemull 50 era, për shëtë të po, këta thëtë 500 era. Ku e bleve për 500? E bleva po mos kishë u shitën. Po pse më revlo me rajt pa të ru nevoje, heq. Dhe lumë futbal, më harë këtu, më dëfry njëri edhe mirë shumë, e ka dhonë një gol, myti këm një 10, 15, promi këm dhonë. Rjetën e këm shky e krejt. Po pse më revlo për rënë? Kështë po të shtetë, a i si të rënë që aty di që ka me të rajt edhe për tjetër sen. E kështu me radhë, edhe këta është problem me i pas afer vetës. Kështu që me botë, ashtë me i thonë një rëna cak, po du me i thonë nuk e bashkë ashtu e ka dale, edhe ti ka dalë dale me bo një tërhike taktike. E mos me nejtë me to, mos me shëshnu me to, mos me miqasu me to, mos me i dhonë atina, mos me i marë, sepse ka mundësi është në loj fabrike, ka i herë që i prodhën të njëjtit. Për ata o mirë, kur po martuhën, ka njerë që po merë njoni prej verit, njoge njoni prej jugut, në përëndime në lindje, kështu e din venin ton, e po kombinohen, se ka herë mi morë vesh një ven që aty një mahal, runa zëtë me qilu e rëna caka të prodhoj një fabrik të rëncave. E kështu ka pak mira me i gërshetu, ka pak me i kombinu, dhe me thonë prej veneve të ndryshme, po flasë që të në venin ton, së po thonë në medalat je jashtë, po që të në dërmjet veti po në venin ton, po ka pak lapi me drenic, apo me dukagjin, anë morava, apo shemull me karadakun, apo me dikon tjetër, edhe që shtu ka pak me kombinu. Tjetër që nuk është mirë me pas nga dë vetës, edhe ato e definon let njëri që përgojon shumë e të përgojon edhe ty në mungesën tane. Përgoju, si do me thonë, është njëri që shkatërën vetën e vetë dalë nga dalën. Sikur edhe këta tirë që përmena më herët, këta që ka bojnë, këta sikur drutë kër i qëtë në zjarë, bam, i diegon edhe shkojnë, pa asë ne punë të mirë të këzoti. Edhe një njëri që përrin me ta, po hanë po pinë, përgoja ato, o, thuj ti vetës, o, si të qohë në anishtë, është me bismillah këtë komën përgoju, se që ato e ka hobi, që ato e ka do me thonë që e ka lënë kohën me ta. Andaj që ka me ikë prej tyne, mos me u shoqërue, mos me ndajtë. Tjetër, prej njerëzë që nuk është mirë, fort, me jafrua dhe me ndajtë me ta, e runa zëtë dhe mos me i pasë në familje, janë edhe njerëzë që janë mashtruës, të mashtrën për çdo sen, mashtrën në rrugë, mashtrën treg, mashtrën punë, gjithkonë. Qysh me i ditë na, po këshërë ti, për shemë në orë të punës, ka dalë në orë 13 e ka shkun 14, dje që këtë rëmë edhe të mashtën edhe ty. Për shemë dhe ka ble malin qështu në kinë e ta shetë ty për malë të Turqisë, dje që kjo është mashtruës. Edhe kështu kje dhe me thonë këgja shumë. E mashtruës sëtë ma shumë, po ka
në sferën e tregtis, shit blerjes. Andaj me pas kujdes pra ata që janë në këtë rafsh, që shesin edhe blenë, mas me mashtruen një anë i tjetërin, me qenë të sinqertë. Se vlazen me mashtim nuk e merë rizkun ma shumë, me mashtim nuk bosh ma i pasëm, me mashtim nuk bosh ma i mirë. Se ja po me ndoni që me rene, me mashtime, me dolovere, të shtuhet rizku asë njëherë. E ka caktu Allahu ti me i pasë të hyra, po e zonë 5.000 euro se 10.000 euro. Ta shqatu 10.000 ti kimi i marë. Ndash punan halal, e je korrekt, e je sinqert, ndash mashtra edhe raj. 10 kimi i marë për si vjetë. Qa që konë rizku jetë? Një vjet tjetër ka me konë a i krizë, kime pasë edhe ma pak. Një vjet tjetër ka me konë një begatime e madhe, ka me dhonë zotit dhe të refesh. E po ta shtetë, unë e vallahi, tu mashtrua, tu i rajt njerëzit qështu që sa kumë ri. Qështu kishe më ri edhe pa mashtru edhe pa rajt. Njejt kishe më ri. Vesh zotit po do me të pati. A jeti që punën me të drejt edhe je i sinqert, apo je mashtruas edhe je gënjeshtar. Andaj, kini kujdes ju djemë të ri, se ju jeni në fillim të jetës. Disa nështë ta shveç keni fillu me bo shëshnin, keni kujdes, sepse njerive dhe qysh bat, qysh i ka shëshnin, mësëm kalza ti mësë fardjali je, kalza me komporen, me filane, onë ty të kalza i kush jeti. El meru ala dini khalili, ka thonë pejgamberi s.a.s. njerive është në fene shokët e tina, njerive është në traditat e shokët e tina, njerive është në sillet e shokët e tina, a i që rrin me rëna cak edhe, a i vetë rëna cak bat. Ai që rën me njerëz, më falni shprehje që pe fjalorët janë të ndytë, edhe ai ka me shoh. Ka me shoh se mësohet një herë, dy, tri, po çka? Njeriu pra kur i shef shoshnin që i ka përzjedh vet me defekte që i përmendëm na, edhe shumë të tjera ka. Atëherë largohet pe asoj shoshnie, edhe çka i thot Zotit, o Zot, zavencëm i këta që për hatrin tënd se s'jan kon të mirë, me disa të mirë që nuk i kanë këto cilësi. Allahu na bof neve dhe juve prej atyne që shoqërohen me të mirët, që rrinë me të mirët, që hanë me të mirët, pinë me të mirët edhe me qasohen me të mirët. Sepse pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem na ka këshillu, ka thonë: "La tusahib illa mu'mina wa la ya'kul ta'amaka illa taqi." Mos u shoqëro me gjithkënd, vetëm se me besimtar. Po edhe ushqimin pijen tonë mos të han gjithkush, mos të pijë gjithkush, illa taqi. Përveç ai që është në rrugë të Zotit, ai që ja ka frikën Zotit, ai që është i devotshëm. Allahu na bof neve edhe juve prej tyne. I thash këto fjalë që i dëgjuat, kërkoni falje Allahut sepse Allahu është falës i madh. Allahu na falt, Allahu na udhëzoft, Allahu na drejtof në rrugën e drejtë. Walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La Muhammadun Rasulullah.